shkruan Ylli Pata. Humori i holl metallit thuaj se të një koshme ndaj Bill Clintonit këtë ditë nga një grup njerëzish janë përgjithsisht të identifikueshëm në qëndrimet e tyre duket së largmi si pa kuptim. Pse duhet të sulmohet Bill Clinton nga një ushtri digjitale që dele duket në rrjet sa herë ka një tip fermani pa firmë vul por me një sinjal elektronik. Natyrisht që mënyra e sulmit është thuajse uniforme. Krahasimi i safetgjicit me presidentin amerikan i cili siç dihet është akuzuar se ka pasur një histori seksuale kur ishte në shtëpinë e bardh. Që të ketë njerëz që kanë mendimet e tyre është krejt normale, si dyzina e çakërdisurve që thirrën mëngjes për mëngjes e dark për dark në televizione, ku thon pa pikë sikleti se ilirët janë alienë, Troja është në manatit Lezhës. E në këtë rast sulmi ndaj Bill Clinton nuk ka ardhur nga kjo ushtri mitomanësh që shtohen për ditë si fara hithrës, por nga një armatë që së paku vitet e fundit është e identifikueshme, që përkrahin Sali Berishën sidomos kur doktori u ndëshkua keqas nga SHBA. Po pse e sulmojnë Billin e shkret, i cili është moshatar me Berishën? Ai e ka lënë politikën prej kohësh tashmë së bashku me gruan e tij Hillary, megjithëse influenca e tij është mjaft e madhe në PD-n amerikane. Administratat e Barack Obamas dhe Joe Biden kanë pasur pjesën më të rëndësishme të kabineteve të tyre me njerëzit e besuar dhe të përzgjedhur nga Bill Clinton, i cili është jo vetëm një figurë politike në SHBA, por një personazh që ka peshën e tij të rëndësishme edhe në politikën europiane. Së bashku me Tony Blair, ata kanë krijuar rrugën e tretë politike, një lloj qendre e majtë që është më afër botës së biznesit dhe më larg ekstremizmave. Megjithatë Clinton prej kohësh nuk është fare aktiv në politikën e brendshme amerikane, me fondacionin e tij mjaft influent është vendosur kryesisht në betejë sociale kundër varfërisë dhe arsimimit të barabartë për të gjithë, kryesisht në vendet varfra si Afrika e të tjerë. Por ardhja e Bill Clinton në Tiranë është një eveniment shumë i rëndësishëm. Ai është presidenti që ka më shumë mbështetës ndër shqiptar për shkak të çlirimit të Kosovës. Është i vetmi person për cilin ka emra që mbajnë emrin e mbiemrin e tij, pra Bill Clinton Berisha për shembull. Por Clinton është edhe presidenti që Sali Berishën e njeh shumë më mirë se të tjerët, pasi e ka njohur në zenithin e pushtetit të tij në Tiranë. Ka qenë Clinton që e ka pritur në shtëpinë e bardhë në vitin 94, e ka qenë po ai që e ka ndëshkuar i pari. Natyrisht me disa faza, në fillim i dërgoi George Bush të vjetrin e Colin Powell në Florë në vitin 97 për ta paralajmëruar, më në fund e fundosi politikisht. Bill Clinton e ka takuar Sali Berishën edhe më vonë kur ky i fundit ishte kryeministër në marginat e OKB-s, kur fondacioni Clinton ishte aktiv me konferencat e tij. E këtë Berisha e arriti sepse lloboi tek Podesta, një grup i afërt me Clinton, por në atë kohë nuk ishte fare në pushtet. Kur ishte në shtëpinë e bardhë, Bill Clinton ka qenë një nga presidentët që kanë ndërmarrë vendime më shumë për shqiptarët se kushdo president. Përveç Rambujes, bombardimit të Serbisë, çlirimit të Kosovës, Clinton ka formuar grupin Miq të Shqipërisë në vitin 97, ka formuar Fondin Amerikano-Shqiptar, ka lehtësuar procedurat për dhënien e vizave etj. Disa nga lëvizjet për Shqipërinë e Kosovën kanë brenda mjaft mendimin intelektual të vet Bill Clintonit, gjë që e kanë treguar më pas edhe miqtë e afërt të tij si Madeleine Albright, Strobe Talbot, Richard Holbrooke etj. Bill Clinton nuk ka takuar vetëm Sali Berishën nga Shqipëria, por edhe Pandeli Majkon, Recep Midanin, Pascal Milon, Edi Ramën. E ndryshe nga disa president amerikan, Clinton ka takuar e takon shumë shqiptar si në SHBA, gjithashtu në vendet ku udhëton. Ai është tashmë ndoshta edhe më i informuar se Yuri Kima apo ambasadorët e tjerë amerikanë në Tiranë për Shqipërinë dhe shqiptarët në të gjithë rajonin. E gjasat janë që në këtë vizitë të tij ai të flasë edhe për politikë, kjo i djeg shumë Berishës, pasi në ngrata e tij është pjekur mjaft edhe në dy mandatet e Bill Clinton. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.